por edhe për kriministrin se qka duhet bo në këtë sektor dhe fatketësisht, kjo qeveri për kundër fakti që i ka pas ko gjatë disa rekomandime dhe procedura të gachme nuk është që i ka avancu më tutje qostin e ka pas shumë të hapazor dhe dhe më thonë ka punu në pika të, të caktuame por jo në mënyrë sistematike dhe qka ka ndodhë këtu është që jemi përbol me projekt ligje që në shtypër para, strategi që në shtypër para, për cilat s'kanë qenë, të bazura në informatat të përdicume, ose s'kan qenë të kostume, s'kan qenë të bugjetume si duhet, dhe kjo ka ndiku mandej që këto të mbetën të pazbatushme. Kjo mandej është një, një shenë që ne kemi vrejt shumë më heret, po që publiku e ka vrejt fatke të dy jove të fundit me incidentin në FSK me kontratën për ushqim, ka qenë fatke me po që, që kjo qeveri ka dështu uh, me parandalu një skandal të tilë për sektorin që kemi shumë ofër zemrës, por është, po thëmë prapë, ne kemi vrejt të probleme strukturore shumë më herët dhe këto rjedhëmisht kanë kan vazhdu me o akumulu dhe në momentin që edhe të publiku është para qitë për mes medjave naturesht a problemi që e patën me kontratën e ushimit, mirë po kjo është naturesht kjo është pika e fundit që e ka, e ka vlu komplet ujin, mirë po ka probleme dhe të tjera shumë serioze në këtë sektor. Në aspektin, nëse vratën për aspektin e sigurisë fizike, sigurisë në Kosovë, a nuk është më mirë tani gjendja për faktin që shumë grupe të cilat kanë operuar në vritë të Kosovës nuk eksistojnë më si pas qeverisë Republikës Kosovës dhe se Ma. liria levizë është shumë më madhe për të vendim prepara, ku njerës kanë qenë më të cënuarë, më të të televizin pra në një pjesë madhë të teritorit Republikës Kosovës në veri. Pikës parë kisha doshë thonë që nëse dojmë e su sigurin publike në Republikë Kosovës, Republika Kosovës, përshinë më shumë se vërëjon. Dhe mund të themi me... Nësë të pisa themi, tjetër në shqistë, ka qenë për para, e për të edhe për të përgjigjim edhe për të përgjigjim. përgjigjim në, dërysh, a, në mba Republikën Kosovës, Uh, siguria publike në fakt ka degradu viteve të fundit. Në që ka bazoni këtë kur po thoni ka degradu? Ka degradu ka sepse rase, kemi shumë kemi, sune, incidentet shumë... të cilat s'kështë në vrejt më të, për shambl? të vrasjeve në rrugë për shambull, të gjuajtjeve publike me armë të randa, me armë të, uh, të cilat nuk nga ka ndodhë më heret më i po që, që jënë përdor gjatë gjuetjeve në, në vende publike, zakonishtin përdor anë vogla dhe ka pas incidente më pak, ndërsa tani kemi pa po disa incidente shumë të ronda. Jo shtëpilin... referoni rastit në Prishtin që ndodhe në lagjën aktash, Disa, disa roste, disa roste, ka që në pomë benzinit në rast tjetër, ka në që në rajunë e tjera të Kosovës, nuk isha dorsh me himi numru të gjitha, mirë po kimi po, mendoj edhe qytetarët janë të vedishëm, sepse kanë qarkullu në për media, ma ndoj edhe rostet e roste vrasjeve, të dhunës në familje dhe që kanë përfundu në vrasje, kështu me rrot, të gjitha janë një sinjal uh, që ka degar, degradu siguria personale qytetarëve të Republikës Kosovës, dhe nuk është lehtësisht, nuk po thëmë në aspektin që bëhet pa punë, duhet punë shumë, mirë po është lehtësisht e vitushme në aspektin që është diçka që varët kryek pot nga mirë organizimi i brendshëm i këti sektori, dhe më thëmë sektori të punëve të brendshme, ndërsa saj për këtë veriut, ë, ë, është pytje me dy teha, a është që ka u ka ndodhë atje, sepse nëse ne fokusohemi vetëm në qështje nështë, taktike apo teknike edhe shihen vetëm prej një prizmi të të qeverisë Republikës Kosovës, naturësht që mund është mi tjetër su faktët, edhe me thonë që atje dhe gjithë Nëse i marë. Nëse i shofim, i shofim uh, zure ka pashi nga këndështrimi, pra as i opozitës, as i pozitës, po i një qytetare ose i një, si temi, kështu, i një ekspertët e sigurisë. Nga Asht këndëvështrimi... Ashtë në mirë. Nga, Jo, nuk është, edhe po të regoja është syrën pëse. Nga sigurisë, vendet demokratike, Kosova, vishë të kemi qartë, Kosova është demokraci, Kosova është të serifat... Nëse për para një person nuk ka guzuar të shkoj, nëse policia është dashë të shkoj e blinduar, s'ka mundur të shkoj vetëm një patrullë, sepse është sulmuar, ose janë vrarë policët, janë blagosur, dhe kontrabanda ka qenë shumë e ma, tashti nuk e zi të në ju e dha dhe që përgjigjën, atër e ka bo një retorike, nëse dë opinionin temë si profesionisti fushës, atër unë një ajapë këtë opinion. Opinionin është që në një vend demokratik si Kosova, ne nuk jemi viktim, ne kemi fitu betejen politike në dërkomtarë momentit që jemi më shpalë të pavarur. Po jo, flasën pa me të tute, në aspekt në sigurisë. Vje dhe jo? aty, aty e tutje ne jemi përgjes për gjithë qytetarët Republikës Kosovës, në vereu në Kosovës asë një qeveri se ka pas letë, dhe tash po e shë edhe kje qeveri që se ka letë, sepse është situatë më komplekse ku është të përfshirë dhe Serbia. Në shumë një redim që ka influencë në listën Serbe, ka provu me interferu në, në brenda teritorit Republikës Kosovës. Mirë po, mirë po, a, për kondrë këtyre fakteve, cila s'ka ndryshu pa marë parasysh cila qeveri ka qenë në pushtet, edhe për dhe të gjitha qeveri tjera, se dhe mësë për dhe e ka trajtu verion, e ka trajtu dialogun me sensitivitetin që është dosht me trajtu, sepse ideja ka qenë a, ndoshta me se sakrifiku betejat në thojza për ta fituar luftën përfundimtore. Dhe lufta përfundimtore ka qenë që të egzistoj një uja ndërsil dhe të arrim integrimin e qytetarëve në veri. A kanë qenë kan qen të integruar njërën e përsosur që ne këshim dëshiru si kur nërë pjesë të tjera të Kosovës, në tyre që jo, po me gjitha të kanë qenë të integruar. Ndërsa tani janë të disintegruar, kemi ecur në hapa mbropa në aspektin integrimit të qytetarëve të Republikës Kosovës, sërbë, e veriut janë qytetarë të Republikës të Kosovës. Dhe në këtë aspekt, jo sure. qeveri ka dështu me e cëtutje jo dhe jo me u këthim ropa, ndërsa saj përket urave ka shumë ura tjera. Jo, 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 ura e, e të famshme. Jo, vetëm saj përket kërë jemi kërë përmën me një fjarën e, e cja, a e cja është më lirë tani apo përpora? është e edhe dhe përpora. Ura, kjo urë është ndru në një farë loj beteje politike, e cila nuk ishtë dështë më fakturizu ka të shumë, e cila nuk ishtë dështë më fakturizu ka shumë. Ma ta në urës është fjala, zonja Kabashi. Po e më urën, ma ta në urës, a levizit më lirë se si për para? A levizit tani më lirë se si për para? O, a ka jo? sigurimet madhe se sa për para? A, a, jo, a, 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 a siguri të ka sigurimet madhe dhe levizit më lirë? Cili është problemi i veriot? Pytja jam është. A është problemi i veriot qytetarët sërbë që jetojnë atja apo qytetarë shqiptarë? Me qytetarë shqiptarë Republika Kosovës kur s'ka pas problem? Problemi sfida e Republikës Kosovës, e qeverisë, sila do që ajo, ka me qenë gjithmonë mënyra se si me integru Serbët e Republikës Kosovës dhe me shkëput përfundimisht për influencës Serbë. E në shkëputur? Tu, jo, absolutisht nuk jenë shkëputur. Tani, tani jenë krye këput në grushtin e tëre, sepse tani nuk janë as pjesërisht të integruar në institucionet e Republikës Kosovës. Dhe mendoj që kjo është një dëmë në procesin e progresit sa do i vogël që ka qenë, po progresis që patëm fillu, patëm fillu me bo me verion, dhe është doshtë atyresh me vazhdu aty e tutje. Pra ndaj dhe kisha doshtë prapë më këthyte diska tjetër, që është ndërlidhur. Në sektorin e sigurisë dhe mbrojtjes, është shumë e rëndësishme mos me politizu si këto sektorin, edhe me pas progres pa morë parasysh kush është në qeveri. Nëse qeveria ka lume, dy gjona e ka si duhet, qeveria arshme duhet me vazhdu aty edhe me prodhu uh, sukseset tjera. Dhe nëse të gjithë sektor tjerë mundën me qenë pola, polarizus politikisht, kësë sektor duhet duhet tishte unifikus dhe jo polarizus. Dhe arsua vetë me është se pa një Kosovë të sigurt, Nuk ka asë gjatë tjetër, nuk ka asë zhvillim ekonomik, nuk ka asë uh, siguri shëndetsore, asë siguri ushqimore, asë siguri ekonomike, asë nuk ka asë gjatë tjetër. Jetë Kështu që aty fillën gjithë shka. Pra ndaj edhe po e shohë si, si shqetsuse që përshamu dhe vizitat e lorta që në realizu nga partner tonë strategik, nga aleancat që i kemi, dhe vizita e fundit e ndimë sekretarit të shtetit, Jem zotri O'Brien. Vizita ati, naturisht, veç ishte në vazhden e vizitave shqetsu që kemi pas vitëve të fundet, dhe po të regaj në pse, sepse energjin dhe fokusin e partnerit tonë strategjek, në vend që ta shfrydzojmë për të prodhu progres, për të arritë të njëja ndërsil, jemi të e shfrydzu, të e keq shfrydzu për me menagju një kriz, që në fakt kemi, kemi si shtetë, kemi dështu licht. me evitu, dhe kretë energjia atyre dhe kretë fokusi atyre ka mujtë mu shfridzu për diçka më mirë. Ose në procesin në Berlinit, për shamu, takimi fundi që eshte, në vend që mu shfridzu kjo takim për me diskutu antarësime në NATO, në BE, e kështu me rovë, jom shumë e lungë tërë që e po më Shqiprin që avancaj ka të shumë dhe ju rojmë për zëmërsesht,